Tema u ngjitit sotëm është falja, me fal. E jam shumë i bindon që shumë herë ta kanë bërë këtë pyetje, a je i Zoti me fal? A kishe fal? A kishe fal një person që kishte bën diçka të keqe ndaj teje? A kishe harruar etj etj? Ose edhe ti vetë ke bërë këtë pyetje vetit, a thua jam unë gjendje me fal? A kisha fal dikën? Si e kisha bën? Të këshilloj vetëm një gjë, mos u stërholo në përmendime të brishta e të pamend në kry, por mundohu me hy thell e me pyet vetin. Vetëm për kjo gjë, sa e du një person, personin që ka gabu ndaj mejet, a e du me të vërtet, sepse falja varet prej dashnis, nëse e don një person, edhe miliona herë në gabof ndaj teje, pa tjetër që keme e fal. Dashnia qëndron mbi gjitha, e dashnia është bërim faljet, është bërim largimit të keqes, është bërim kapërcimit ndaj keqes. Kush don mundet me fal, një që nuk don, nuk fal kurrë për këtë jetë.